Do sjellim në vëmendjen tuaj një bashkëbisedim interesant të Josif Stalinit me bashkëpunëtorin e ngushtë të Titos, Eduard Kardeli. Flasim për popujt e Federatës Jugoslave, kryesisht për shqiptarët, prejardhjen e tyre, besnikërinë, gjuhën dhe zakonet. Bëhet fjalë për një takim të mbajtur më 19 prill të vitit 1927 në Moskë. Detajet i mësojmë nga raporti i Vladimir Popovicit, sekretarit shumë vjeçar të Josip Broz Titos. Në takim me Stalinin, nga pala Jugoslave ishin Eduard Kardeli dhe Božin Simiki. Nga pala Sovjetike ishte edhe Vyacheslav Molotovi. Takimi i delegacionit Jugoslav me Stalinin ka zgjatur një orë 20 minuta. Pikërisht për këtë do flasim. Materiali është përkthyer nga Demnimani dhe është publikuar nga Epoka e Re. Bizet në hap Josif Stalini. Bën pyetjet e radhës, ndërsa përgjigjet i japin Jugoslavët, kryesisht Eduard Kardeli. Dëgjojeni. Si po shkon puna me shqiptarët? Enver Hoxha është ankuar diçka në politikën e këshilltarëve tuaj, në armatën e tij, se ata po e dobësojnë disiplinën, apo jo? Kjo që po dëgjoj për ne është e re, thot Kardeli, neve nuk na kanë thënë asgjë. Nga kanë përjardhjen shqiptarët, vijon Stalini, dhe Kardeli i përgjigjet. Ata janë trashëgimtarë të ilirëve. Më kujtohet që Tito më ka folë se ata shqiptarët janë të ngjashëm me baskët, thot Stalini. Po, sakt, ashtu është. Me sa shihet, ai popull ka mbetur shumë brapa, është primitiv, kështu shpreh Stalini, por janë të guximshëm dhe të besueshëm përgjigjet Kardeli. Po, thot Stalini, ata mund të jenë besnik si qeni, sepse kjo është karakteristik primitive. Tek ne ashtu besnik kanë qenë çuvashët, carët rusi kanë marrë përroje personale. Ja dhe reagimi i Kardeli, tek ne në teritorin e Kosovës edhe tash kam shumë shqiptarë se serbë. Ne ma vonë mendojmë kur të forcojmë lidhjet me Shqiprinë të ajapim ato teritore. Shumë mirë, kjo është e drejtë. Po si erdhën shqiptarët në atë teritorë, pyet Stalini. Gjatë sundimit turk janë vendosur aty, ndërsa popullatën që ka qenë aty e kanë asimiluar. Si ndodhi që një popullat primitiv të ketë aq sukses? Si e shpjegoni ju këtë? Edhe fiset rreth tyre ishin primitiv, si për shembull Malazia. Cila fe dominon më shumë në Shqipëri, pyet Stalini. Më së shumti kam musliman, pastaj katolike, pakse edhe ortodoks. Kisha katolike gjatë luftës nacional shqirimtare, edhe tash, bënte luftë kundër pushtetit popullor. Stalini bën pyetjen e radhës. A e njihni mirë Enver Hoxhën? Çfarë mendoni për të? A është i besueshëm? A do të mbetet me ne deri në fund? Ne mendojmë se Hoxha kuriozisht është i mirë dhe i besueshëm, vijon Kardeli. Në luftë është mbajtur mirë dhe e do populli, por aty i mungon arsimimi marksist-leninist. Atje, si pas nesh, ma i mirë është Koçi Xhoxhe, i cili është punëtor edhe pse është i parë si mua. Molotovi që vetëm ka heshtur e reagon në lidhje me Enverin. Unë në Paris e kam parë Hoxhën, shihet se është i bukur dhe lë për shtypjet mirë, është mjaft i kulturuar, por në edukatën dhe arsimimin e tij shihet ndikimi perëndimor. Mendoj se ajo që po thot Kardeli është e sa. Ja pra, këto ishin fragmentet e bizedës për Shqipërinë dhe shqiptarët. Janë interesante edhe pjesët e tjera të bizedës që lidhen me Jugosllavinë, e kryesisht Josip Broz Titon, i cili ka patur probleme shëndetësore. Prandaj Stalini pyet, si është shoku Tito, a kaloi mirë operimi i tij? Ndihet shumë mirë. Operimi i tij pati sukses, shpjegojnë jugoslavët. Na vjen keq që mjeku Smotrov vdiq. Çfarë pati? Atak kardiak. Mos pinte shumë? Ju e dini se kirurgët kanë qef me piraki. Jo, sa dim ne ai nuk ka pir fare. Në fillim të vitit 1927, Tito smuret nga ndezja akute e zorës qore. Stalini i dërgoi ndim dy mjek të cilët shkuan në Jugosllavi me pajisje mjekësore. Ndërsa në Moskë kthyen në arkivol. Njërin prej tyre, profesorin Bakalev, bashkëpunëtorët e Tito se akuzuan se ka bërë intervenim jo profesional, madje është përpjekur të helmoj kryetarin Jugoslav. Ndërsa tjetri, profesorin Smotrov, e dërguan në Zagreb jetë mjekon të shefin e kabinetit Titos, Mitar Bakikin. Pas disa ditësh, Moskës i kumtuan se mjeku i parë Smotrov bëri vetvrasje, ndërsa ky i dyti vdiq nga sulmi në zemër. Kështu që Sovjetët dërguan aeroplan special për të marrë kufomat e tyre dhe për të sjellë në Moskë. Stalini vazhdon pyetjet për të mësuar gjendje. Sa Sloven kanë Jugoslavi? 1.500.000. Sa kanë betur jashtë Jugoslavis? Afër 1.000.000. Val, pas kanë betur 1.000.000 jashtë Jugoslavis? Edhe sa do të mbesin Itali dhe në Trieste? Si pas shënimeve tuaja, në Korushk ju keni afro 180.000 Sloven. Kardeli jep spjegime.
gjithsejt jashtë kufive të Shqip të Jugoslavisë Donbesin afro 2 milioni. Në Korushk, në logarisim që ka afër 120.000 sloven, sa duket ata do t'i nështruen asimilimi. Si pas Gjermanve po, por si pas Italianve jo. Para disa dekadash në Ljubljanë dhe Maribor kishte ma shumë Gjerman se Sloven. Qytetet, thot Stalini, në këtë pikpamje nuk luajnë rol vendimtar. Më herët, për shembul, Riga ishte tërësisht qytet Gjerman. Pas qlirimit, për një kohë të shkurtër ata u zhdukna po u larguan. Aty fshati u bë kryesori. Fshatarët në këtë pikpamje janë faktor të fuqishëm dhe vendimtar. Ata jam njaft të vendosur dhe në mënyra ndryshme depërtoj në qytet. Sa serb ka në Jugoslavi, pyet Stalini? Afër 5 milionë gjys. Po, së bashku me Malazias, edhe me Malazias, edhe pa ta. Malazias ka afro 300.000. Malazijasit janë popull luftarak. Në ushtrin ton, thot Kardeli, kam më së shumë ti general Malazias. E sa Makedonas ka në Jugoslavi? Afër 1 milionë gjys. E kjo shifre rëndësishme, cilën gjuhë flasin Makedonësit? Makedonasit kanë gjuhën e tyre. A kanë ata vepra letrare të artit në gjuhën e tyre? Kanë këngë popullore në gjuhën e tyre? Tash po nxjerrin gazetë dhe ca brozhura më të vogla me shkrim në gjuhën e vet. Gjuhë e tyre ka filluar të ndërtohet. Ajo gjuhë është me serbishtes e bulgarishtes. Makedonasit, me sa duket, kulturën e kanë marrë nga grekët. Kanë marrë edhe prej tyre asotipares. Kardeli vion me sqarimet. Lidhur me dënimin e Stepinçit, shumë priftërin janë kompromentuar tek ne, e nga pak edhe janë friksuar, populli po u beson çdo ditë në pak. Tash ka filluar diferencimi mes priftërinve të nivelit ulët katolik. Shumica prej tyre po ndahen dhe po në bashkohen edhe. Popëve të mirë ortodoks po ju japin paga mujore. Për shembul, kur është kurorizuar kure peshkopi në Ljubljan, të cilin e ka emruar papa, e ne ishim kundër ti. Kisha ishte krejt e zbrazët, sa i përket kishë ortodokse serbe, punë t'i kemi më mirë, sidomos prej kur është këthyër patriaku. Reakcioni ortodoks në krye me Josifin zvëndësin e ti, po dobësohet për ditë. Kishë ortodokse po japim disa subvencione. Ky ishte bashkëpizedimi mes dy delegacioneve të vendeve mike, Bashkimi Sovjetik dhe Jugoslavisë. Do shta keni djuar për Eduard Kardeli, politikani sloven që ndërroi jetë në vitin 1979. Kardeli ishtë bëri njohur për politikën Jugoslave, po kryesisht për publikun shqiptar me rastin e dekorimit ti nga ne komunistëve në Shqipëri, me urdhrin e flamurit. Të mos harrojmë, edhe Enver Hoxha është dekoruar nga Jugoslave. Në vitin 1928, Kardeli bëhet antar i Partisë Komuniste të Jugoslavisë, për shkak të cilësë dhe u burgos në Zabel të Pozharevcit. Në vitin 1934 ilegalisht kaloi në mërgim. Deri në luftën e dytë botërore u mor me publicistik. Në vitin 1941 është njëri ndër themeluesit e frontit qlirimtar në Sloveni. Në të njëjtin vit ilegalisht kalon në Beograd. Pas luftës kreu funksione të rëndësishme të aparatit shtetëror, por në asnjë mënyrë s'mund të konsiderohet si mik i shqiptarëve. Shqipëria mbeti në varësinë e Jugoslavisë nga viti 1941 deri në 1948. Politika antishqiptare slave vazhdoi edhe vitin vonë. Faleminderit.